Hiç drejtoreshe autoritetit rrugor shqiptar Sonil Laçato u paraqit në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku ishte planifikuar të mbajë një seancë paraprake lidhur me tenderin e rrugës Kardhiç-Delvin. Seanca paraprake u shtyp për javën e ardhshme, ku gjykata do të vendosë nëse çështja e Sonil Laçatos dhe nëntë pandehurve të tjerë do të kalojë apo jo për shqyrtim. SPAK e akuzon ish zyrtaren e ARSH-s për shkelje të barazisë në tendera, shpërdorim detyre, falsifikimi dokumenteve dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, ndërsa hetimi vijon për lotin e 7 të rrugës Kardhiç-Delvin me vlerë gati 60 milionë euro. Kontrolli lart i shtetit dhe një kompani ndërtimi private denoncuan shkeljet në tenderin Kardhiç-Delvin. Për këtë çështje po hetohet Sonil Laçato së bashku me 9 të pandehur të tjerë.